Lulzim Basha dëshmon për para prokurorve belg për 3.4 milion euro të Toyota Yaris dhe dekleron Taulan Balla, dueti ishte në burg. Artistët dhe aktivistët firmosin një marveshje me opozitën, rezistencë deri në fund për të mos lejuar prishjen e teatrit kombëtar. Sekretari I përgjithshëm I OSBE-s Thomas Greminger kërkon që kriza të zgjidhet vetëm me dialog për zgjedhjet vendos kushtetuesja. Tragedi në Kashar, shpërthimi një transformatori I merr jetën një punëtori dhe shkakton plagosje në rënd të dy shokëve të tij. Komisioneri për zgjerimin Johannes Han viziton Shkupin, Maqedonia e Veriut është një hap larg çeljes së negociatave në muajin tetor. Të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirëseerdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Lideri I opozitës Lulzim Basha dëshmoi sot për rreth 2 orë mbi 3.4 milion euro të zbuluara në një makinë Toyota Yaris në portin e Durrësit. Basha tha se u kishte treguar prokurorëve belg edhe më shumë fakte se ato të bëra publike deri më sot. Sipas tij Taulan Balla duhet të ishte arrestuar nën akuzën e pastrimit të parave. Për afro 2 orë, lideri demokrat Lulzim Basha dëshmoi para grupit të prokurorëve belg mbi çështjen e njohur me emrin Toyota Yaris. Basha u paraqit fiks në orën 9 në prokurorinë e krimeve të rënda, aty ku hetuesit e huaj e pyetën mbi deklaratën e bërë prej tij në parlament për trafikun e paligjshëm të 3.4 milion eurove para se ato të zbuloheshin nga policia në Durrës. Vet Basha tha se kishte dhënë edhe më shumë fakte mbi këtë çështje. Dash sot informacionet plota për çështjen e Toyota Yaris, edhe më shumë se çka më dhënë në publik. Taulan Balla do të ishte sot në pranga. Pastrimi I parave të drogës dhe krimit të organizuar sipas Bashës është problemi kryesor me të cilin po përballet vendi. Qeveria e Tiranës dhe Edi Rama janë kthyer në shërbëtorin dhe përfituesin numër 1 të pastrimit të parave të drogës dhe të krimit. Gjithçka që po kryhet sot është në shërbim pastrimit parave të drogës dhe të krimit, koncesionet, tenderat, ndërtimet mbi truallin publik, tjetërsimet e truallit publik, gjithçka po bëhet për pastrimin e parave të pista të krimit dhe të drogës. Lideri opozitës përmendi edhe vepra konkrete në të cilat sipas tij po bëhet pastrimi I parave. Koncesioni I Milot Baldrenit është pastrim parash. Koncesioni I Unazës, tenderi I Unazës së re është pastrim parash. Ndërtimi I stadiumit është pastrim parash. Ndërtimi që duan bënte teatri kombëtar është pastrim parash. Koncesionet, tenderat bëhen për pastrim parash. Opozita, deklaroi Basha, e ka prioritet numër 1 hetimin, zbulimin dhe sekuestrimin e parave të krimit, nga të cilat kanë përfituar zyrtarët e të gjitha niveleve. Ne do të ndjekim paran, do ta hetojmë kudo ku ajo shfaqet në formën e bashkëpunimit midis zyrtarëve të korruptuar të shtetit, nga juristët më të thjeshtë tek kryeministri, do t'i vëmë të gjitha ata para përgjegjësisë dhe do të sekuestrojmë dhe konfiskojmë parat e pistat të krimit. Si një nga shtuat kryesore të programit tonë për të rikthyer ligjin, rendin e drejtësinë. Ndërkohë, pas dëshmisë së Bashës, prokurorët belg kanë në plan edhe marrje në pyetje të të gjithë personave që implikohen në dosjen e Toyota Yaris. Artistët dhe aktivistët e shoqërisë civile nënshkruan sot një marrëveshje me Partinë Demokratike për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Palët u angazhuan për vendimin e protestave si dhe për restaurimin e teatrit në kohën kur opozita do të vinë në pushtet. Pas rezistencës prej më shumë se 24 orë në mbrojtje të teatrit e përplasjeve fizike me forcat e policisë, dita e sotme premtoi diçka të re për kauzën e artistëve. Brenda sallës ku barten qindra kujtime të shfaqjeve që aktorët shqiptar kanë dhënë për publikun,
Sot duart trokitjet shkuan për marveshen mes Partisë Demokratike dhe disa artisteve të skenës për të mbrojtur teatrin kombëtar nga shembja. Duke besuar si antikombëtare dhe të paligjshme përpjekjet për shkatrimin e ndërtesës historike të teatrit kombëtar dhe teatrit kombëtar eksperimental, Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar angazhohet të mbështesë veprimet dhe aksionet e aleancës për mbrojtjen e teatrit. Lideri demokrat pas komitetit për uzurpimin shtazërak sipas titullit emblemës artistike të kryeqytetit, e cilsoi këtë marrëveshje me artistët si kthesën për Shqipërinë me rend kushtetues funksional. Është akt i parë që ne ndërmarrim për futjen e vendit në shinat e kushtetutës dhe të ligjit të drejtësisë së barabartë për gjithë, të ndëshkimit të politikanëve të inkriminuar dhe të korruptuar pra dhënien fund pandyshkueshmërisë se krimit dhe korrupsionit. Përvërsisht firmosjes me bindje se politika do të mbështes kauzën e tyre, ishte regjizori Edmond Budina që kërkoj me ngulm mbajtjen e këti premtimi nga lideri demokrat Basha. Në qoftë se, nesër, ju nuk do të realizoni ato që keni shkruar atje, unë i pari do të jenë kundër jush. Firmosja e marrëveshjes me Aleancën për Teatrin dhe Partisë Demokratike, megjithatë nuk ka dhënë bindjen e plotë tek artistët. Ata thanë se do të vazhdojnë rezistencën çdo ditë. Kryeministri Edi Rama reagoi sërish sot për protestën në mbrojtje të teatrit kombëtar. Në mëngjes ai publikoi në Facebook një video të shkurtër që tregon transformimin e disa objekteve në Tiranë, si pazari i ri, stadiumi kombëtar apo sheshi i Skënderbej. Zoti u shtofti natin që të na shtojnë takatin, shkruan Rama pas kësaj videoje. E pak orë më vonë, Rama shkroi sërish për teatrin, këtë radhë duke u drejtuar Bashës me një shprehje të shkrimtarit Paulo Coelho. Disa persona jetojnë vazhdimisht në luftë me të tjerët, me vetveten, me jetën e tyre. Për këtë arsye, shpikin vepra teatrale imagjinare, skenarin e të cilave e përshtasin me sikletet e tyre, përfundon Rama statusin e tij. Vullnetin për ndërtimin e një teatri të ri kombëtar ka shprehur edhe kryebashkiaku Veliaj nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku po merr pjesë në një konferencë. Veliaj foli për projekte të mëdha transformuese të Tiranës, që sipas tij nuk mund të bllokohen nga minorancat. Majoranca nuk të rishet nga projekti për shembjen e teatrit ekzistues e ndërtimin e një teatri të ri kombëtar. Vullnetin për të ecur para me këtë projekt ka theksuar edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj. Nga Shtetet e Bashkuara, ku merr pjesë në konferencën për qytetet që rriten me gjelbërim, kryebashkiaku Veliaj deklaroi se projekti për teatrin nuk do të mbahet peng nga një minorancë. Ndryshimi do të vinë Tiranë edhe për çështje shumë të debatueshme, siç janë zgjatimi i lanës, siç është Unaza e Madhe, siç është teatri i ri, po janë ndryshime absolutisht të nevojshme dhe të pakontestueshme. Një ditë më parë gjykata konfirmoi mandatin e Veliajt në krye të Bashkisë së Tiranës. Nga Shtetet e Bashkuara, ai premtoi se gjatë mandatit të dy do të fokusohet te krijimi i parqeve këndeve të lojrave për fëmijët. Nëse do të kishte një refren ose një etiket për 4 vitet e ardhshme të Bashkisë së Tiranës, do të ishin 4 vitet e hapësirave dhe gjelbërta parqeve dhe të këndeve të lodrave. Veliaj ka nënvizuar se Tirana tashmë i ka shtuar hapësirat e gjelbëra duke nisur nga parku i liçenit, rehabilitimi i parkut rinia që sapo ka nisur, apo edhe projektet që lidhen me parkun qendror tek bulevardi i ri e parku linar në të dy brigjet e lumit të Tiranës. Gjatë një vizite që zhvilloi në Tiranë, sekretari i përgjithshëm i OSBE-s Thomas Greminger kërkoi nga palët që të zgjidhin vetë krizën politike. Në konferencën e përbashkët për shtypje me ministrin Cakaj, zyrtari i lartë vreti se dialogu duhet të zbatohet duke respektuar plotësisht kushtetutën dhe institucionin. Thomas Greminger, sekretari përgjithshëm i OSBE-s, i mbritur në Tiranë në një vizitë zyrtare, u takua këtë të njëjtën me ministrin e detyrueshëm për Europën dhe punët e jashtme Gent Cakaj. Edhe pse kryefjala e kësaj vizite ishte presidenca e ardhshme e OSBE-s nga Shqipëria dhe përgatitjet që vendi ynë ka bërë, padyshim që Greminger nuk i shmang situatës politike në Shqipëri. Situatë për të cilën ai në fakt nuk tha asgjë të re, ndryshe nga ndërkombëtarët e tjerë. I'm convinced that solutions should be found internally. Unë besoj që zgjidhja duhet gjendet të brenda, por ndërkohë ajo çfarë bëjmë ne si platformë për dialog gjithëpërfshirës është që ne pa diskutim inkurajojmë dialogun. Ne inkurajojmë kërkimin e përbashkët të zgjidhjes të problemeve që ekzistojnë në vend. Pjesëmarrja në institucionet demokratike është rruga e vetme legjitime për të patur fuqi dhe influencë politike.
Dhe dialogu duhet të realizohet duke zbatuar plotësisht kushtetutën e duke respektuar po ashtu plotësisht institucionet legjitime. Më lejonit ju siguroj se OSBE është plotësisht e gatshme për të ofruar mbështetje, por qartësisht zgjidhja nuk mund të jetë qëndrueshme dhe qëndrueshme, nëse nuk përfshihen të gjithë aktorët e ndryshëm politik në gjetjen e një zgjidhje. Nga ana e tij, Caka ripërsëriti edhe një herë ftesën e mazhorancës për dialog, por pa negociuar afatet kushtetuese. Ne mbesim të hapur për dialog dhe po ashtu jemi të gatshëm të fillojmë me njëherë punën me të gjitha partit politike në Shqipëri, qoftë ato që tashmë kam braktisur rrugën e angazhimit demokratik dhe parlamentar, qoftë ato që janë brenda në parlament, për të negociuar mbi reformën elektorale në përputhje me rekomandimet e OSBE-s dhe Odirit. Por kjo nuk nënkupton kompromis as me kalendaret kushtetuese, as me legjitimitetin e institucioneve aktuale të Shqipërisë. Thomas Greminger u pyet dhe mbi lishmërinë e zgjedhjeve të 30 qershorit. Edhe në këtë rast, sekretari përgjithshëm i OSBE-s tregoi rrugën për në gjykatën kushtetuese, siç kanë bërë pothuajse të gjithë. Legality, the constitutionality of local elections. Lishmëria, kushtetueshmëria e zgjedhjeve vendore që janë organizuar në 30 qershor në Shqipëri është qartësisht një çështje për institucionet shqiptare. Pra kjo duhet përcaktohet nga institucionet shqiptare, jo nga komuniteti ndërkombëtar. Dhe për këtë arsye institucionet shqiptare që janë krijuar e që kam dëgjuar që ka mungesë në gjykatë kushtetuese si rezultati i procesit të vettingut, gjë e cila është për të ardhur keq. Por nga ana tjetër ne presim që gjyqtarët e rinj që do të bëhen pjesë e gjykatës kushtetuese do të sillen në mënyrë profesionale dhe në përputhje me betimin që kanë bërë. Sa i takon emërimit të kryetarëve të bashkive dhe anëtarëve të këshillave, do të varet nga vendimarrja e institucioneve të brendshme, pra nga gjykata kushtetuese. Duke i rikthyer krijesimin të OSBE-s në vitin 2020, Cakaj nënvizoi se për vendin tonë është procesi më i rëndësishëm në historinë e angazhimeve multilaterale që nga antarësimi në NATO, ndërsa siguroi se Shqipëria i ka marrë dhe po i merr të gjitha masat për të pasur një përfaqësim sa më dënjitoz. Një punëtor humbi jetën sot dhe dy të tjerë u plagosën rënd teksa tentuan të merrnin energji elektrike në objektin ku ndodheshin. Prekja e telave të tensionit të lartë nga një kabull shkaktoi edhe shpërthimin e transformatorit. Një i vdekur dhe dy të plagosur, ky është bilanci tragjik i shpërtimit të një transformatori në një biznes pranë autostradës në zonën e Kasharit në Tiranë. Punëtori Gjergji Sula ndodhi në katin e tretë të këtij objekti në ndërtim e sipër kur ndodhi shpërtimi. Hetuesit sqaruan se ai po përpiqej të vinte në punë vinçin që ngre lart materialet, duke hedhur në tokë kabllin për të marrë energji elektrike. Por ai ka prekur telat e shyllave të tensionit të lartë duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Në të njëjtën kohë, kontakti i telave shkaktoi dhe mas në transformatorin që ndodhi në katin e parë, duke sjellë shpërthimin e tij. Përpasoi u plagosën dy punëtorët e tjerë, Fari Çollaku dhe Sari Çollaku, që ishin pranë. Ata u dërguan më njëherë në spital ku ndodhi në gjendje të rëndë. Policia ndërkohë mori edhe dëshmi të tjera për të zbardhur plotësisht rrethanat e kësaj ngjarje të rëndë. Banorët e Thethit kërkuan sot nga drejtuesit vendorë që t'u japin zgjidhje çështjes së pronave. Ata u ankuan se i zotrojnë tokat dhe shtëpitë prej shekujsh, por penalizohen sapo bëjnë ndonjë restaurim. Ndonë se është një nga zonat më të vizituara nga turistët vendas dhe të huaj, Thethi vazhdon të vuaj nga problemet të shumta, ku si pas banorve më i rëndësishmi është konflikti për pronat. Gjatë një takimi, ku u prezentua ngritja e komitetit për menaxhimin e parkut kombëtar, banorët i kërkuan prefektit të Shkodrës, Cesk Millja, t'i kushtoj më shumë vëmendje kësaj çështjeje. Na kena pas probleme me ligjin, me shtetin, me prokurorinë, edhe për ndërtime që janë kanë tash 200 vjet. Për restaurime, sepse s'mund ta presh në një kasolle turiste. Sikur me kanë për shkak kryetaria e bashkisë këtu, sot. Unë do në bëj ndërtim, më thaj. Si ma je plan një kohë si s'kam t'api tokët. Dhe me thonë, as këna drejt, barabarë, si ti me orë më nërdu, di kënë feja si unë, si kam preshin gjëtë të. Në pas, kuj bazot a jam më manë lejë ndërtimit. Unë e kom bëjë investimi. Ju, s'po bëjë një gjapër. Na këna të trupin, ja shtetit. Këna orë këna qitë lekë këtë unë. Prefekti premtoi se në takimin e parë me kryetarët e bashkive do të diskutoj këtë problem për t'i dhënë një zgjidhje. T
Këtë çështje për jo vetëm për ju, siç e thash, për të gjithë zonat në të cilat sepse këtu është tepër e rëndësishme, por është edhe për Larmoshin, për pjesën e Erasmus e tjera tjera, do të jenë një tematikë tepër e veçantë dhe sensitive, njëkohësisht edhe me të gjithë kryetarët e bashkive, të cilët do të marrin të drejtën e procesit të marrjes drejtimit. Ndërkohë drejtori i zonave të mbrojtura në Shkodër, Agim Darda, siguroi se komiteti i menaxhimit të parkut kombëtar do të adresojë të gjitha shqetësimet. Rruga e thesit po vazhdon, ne kemi bërë propozim ministrisë dhe besoj që kemi drejt përfundimit për numeratimin e një fondi modest por ama të vlefshëm për kthimin në normalitet të shtegut me Valbonën, dhe besoj që shumë shpejt do të lihet ne mund të gjejmë pak fonde që Shtegu i Valbonës bëhet i aksesueshëm më së miri incidente më me rrethoshet dhe mundësisht ta bëjmë të aksesueshëm edhe për bicikleta. Thethi vitet e fundit numëron një numër prej 80.000 turistësh, por nga ana tjetër, investimet në zonë kanë qenë të pakta. Maqedonia e Veriut është shumë pranë vendimit pozitiv për hapjen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian. Komisioneri për zgjerimin Johannes Han, gjatë vizitës në Shkup, siguroi se kjo pritet të ndodhë në muajin tetor. Komisioneri Europian për zgjerimin Johannes Han nisi këtë të njëjtë vizitën e tij në Shkup, ku u takua me kryeministrin Zoran Zaev. Pas takimit në konferencën e përbashkët për shtyp, Eurokomisioneri shpreu keqardhjen për mos hapjen e negociatave në muajin qershor. As you know, I have spent together with my team. Siç e dini, kam kaluar ditë apo net të gjata këtu në Maqedoni për të arritur qëllimet euroatlantike. Me të vërtetë më vjen keq që të gjithë shtetet nuk kanë vendosur për hapjen e negociatave në qershor, sepse ju me të vërtetë keni kryer detyrat tuaja. Shpresoj me të vërtet që kjo punë të mbaroj në tetor. Jeni afër që të bëni hapin e madh në tetor. Kam ardhur në Shkup për të diskutuar posaçërisht për sundimin e së drejtës. Të gjitha forcat politike duhet të kenë për qëllim hapin e madh që duhet të marrë vendi në tetor. Edhe shefi qeveri Zaev nga ana e tij theksoi që në muajin tetor, Bashkimi Evropian ta mbaj premtimin e dhënë për hapjen e negociatave. Por kushtimi dhe puna kanë dhënë rezultate në Ballkanin Perëndimor. Ne jemi shumë afër me Bashkimin Evropian. Në tetor presim që Bashkimi Evropian të mbajë fjalën dhe Maqedonia e Veriut të fillojë të hapë negociata dhe të shqyrtojë kapitujt për antarësim. Më pas në takimin me kreun e opozitës Mickoski, ky i fundit ka shprehur shqetësimet për mosmarrjen e datës për çelje të negociatave, si pasojë skandaleve dhe korrupsionit të lartë që po shfaqet për çdo ditë më tepër në nivelet më të larta qeveritare. Pas takimeve në Shkup, Han do të shkojë në Beograd, ku do të takohet me presidentin serb Aleksandar Vučić. Dialogu midis Beogradit dhe Prishtinës pritet të jetë kryefjala e vizitës së tij. Qeveria e Maqedonisë së Veriut parashikon gjoba të rënda që arrin deri në 5000 euro për ato institucione që nuk respektojnë gjuhën shqipe. Një pjesë e këtij penaliteti shkon për drejtuesit e dikastereve dhe këto masa përfshijnë të gjitha nivelet. Institucionet publike në Maqedoninë e Veriut, të cilat nuk respektojnë përdorimin e gjuhës shqipe, do të gjobiten deri në 5000 euro. Kështu parashikohet në projekt ligjin e miratuar nga qeveria në Shkup, që përfshin edhe themelimin e inspektoriatit për zbatimin e gjuhëve. Ky institucion ka për qëllim të mbikëqyrë zbatimin e përdorimit të gjuhëve, kryesisht të asaj shqipe, duke garantuar barazi për të gjithë shqiptarët në Maqedoninë e Veriut. Për të gjitha institucionet të cilat nuk do të respektojnë përdorimin e shqipes, parashikohen gjoba që variojnë nga 4000 deri në 5000 euro për personat juridik dhe 30% e kësaj shume për drejtuesin e dikasterit. Gjithashtu, parashikohen gjobitje 300 deri në 500 euro për të gjitha ato institucione të cilat nuk i japin akses inspektorve në materialet që duhet të kontrollojnë. Ndërsa gjobat deri në 200 euro shkojnë për drejtuesit e atyre institucioneve. Ligji për përdorimin e shqipes si gjuhë zyrtare u miratuar në parlament në janar të vitit 2018, duke e kthyer këtë votim në një moment historik. Në të gjitha organet e pushtetit qendror, institucionet qendrore, ndërmarrjet publike, agjencitë, drejtoritë, organizata, komisione, persona juridik që kryejnë aktivitete publike për posë maqedonishtes, tashmë duhet të jetë edhe gjuha shqipe.
Për të dytin vit radhazi në qytetin e Korçës, po zhvillohet festivali i muzikës internacionale. Sopranoja Inva Mule i quajti koncertet momente shumë të mira për të shërbyer kulturës dhe artit. Mik Festival ngriti si pari në qytetin e Korçës për të dytin vit radhazi. Në tingujt e muzikës klasike, nata e parë e festivalit ndërkombëtar ju kushtua motra Vezengo, piktoret e para femra në Shqipëri me origjin nga fshati i Dardh i Korçës. Për Inva Mulën, ideatorën e këtij festivali, qëllimi i koncertit është përqafimi i kulturës, muzikës, artit dhe njohjes së figurave që kanë kontribuar në pasurimin e kësaj fushe. E mendova që vitin e kaluar se duke qenë se dëshiroj gjithmonë që ky festival të fillojë nata parë duhet i kushtohet, duhet i kushtohet absolutisht traditës korçare. Pse Korça është e tillë? Ne duhet ta zbulojmë, ta rizbulojmë për brezin e ri. Korça është artëdash sepse se kanë lindur, kanë kontribuar këto artistë. Kryetari i Bashkisë së Korçës, Sotir Ajfilo, tha se evente të tilla janë një vlerë shtuar në kulmin e sezonit turistik, e po ashtu, ato e kthejnë qytetin në një pikë referimi për kulturën. Angazhimi dhe mbështetja e bashkisë do të jetë padyshim i madh edhe në të ardhmen dhe un jam shumë i bindur që nga viti në vit, nga edicioni në edicion, Mik Festival do të shndrohet në një pikë referimi të artit dhe të kulturës shqiptare dhe jo vetë. Festivali i muzikës internacionale do të zgjasë 6 net në praninë e artisteve vendas. Ardhësit do të gjejnë mbrëmjeve që nga muzika klasike deri te krijimet më bashkohore. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 15 këtu në Vision Plus. Bashkë kemi përfunduar, të miropafshim.